Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të Insider, po flasim për prurjet valutore. Dënat e Bankës së Shqipërisë na prezantuan ndër të tjera jo vetëm me shifrat e turizmit, të cilat ne i komentuam në pjesën e parë, por po ashtu të ardhurat që vijnë nga remitancat, investimet e huaja direkte dhe po ashtu një bilanc paraprakse si ka performuar trendimi i parë, ku pothuajse në çdo z që përfshin bilancin e pagesave ka pasur një rritje sa i takon pikërisht prurjeve në valutë të huaj. Flasim për remitancat, ndalemi në këtë moment në vitin 2020 3 kishim 928 milion euro, me një rritje të konsiderueshme nga 2022-shi, por të dhënat e këtij tremujori të parë të 2024 tregojnë po ashtu një rritje tjetër që varion me 15% sa i takon dërgesave, 241 milion euro vetëm për periudhën janar-shkurt-mars, ndërkohë po ashtu rriten edhe të ardhurat nga puna, nëse doni mund të klasifikojmë edhe këto tek remitancat, 127.1 milion euro nga diçka më pak se sa 100 milion euro në janar-mars 2023. Për diskutuar më shumë për to, impaktin e tyre në ekonominë shqiptare, por pashtu edhe në kursin e këmbimit, do kënë kënajsin të kemë në një lidhje Skype, zonjën Teuta Nunaj, pedagog e ekspertë për ekonominë, dhe zotin Klodian Muço, pedagog ekspert për ekonominë. Mirë se vini në Insider. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Zonja Nunaj, dua që ta njësë fillimisht me ju, sigurisht që për i vitesh bëjmë të njëtim diskutim sa i takon remitancave, e lidhim me valet e ndryshme të emigracionit në Shqipëri, me gjitha ta e qëfar bie në sy, pavarësisht shifrave se sa shqiptar largohen, është që po, vërtet ka pasur një ecuri më të lartë të dërgesave të emigrantve në ADV, veçanërisht për gjatë 3 viteve të fundin. Qëmëse kemi pasur një stagnacion më herët vitet dhe më parshme, tani më shohim një rritje që të paktën nëse do i referojmë edhe këti tre mujori, presim që ta kalojmë 1 miliard euroshin për gjithë pjesën e mbetur të vitit. Sot, ekonomia shqiptare duhet të parashtroj kështu pyetjen. Vazhdojmë akoma që të jemi të varur nga remitancat, apo është thjesht një diçka që ka mbetur traditë dhe shqiptare dërgojnë në shtëpi? Unë mendoj që përgjigjja e drejtë për të dy është po, jemi ende të varur nga remitancat. Dhe arsyeja e bazë lidhet me statusin e dobët ekonomik që kanë familjet shqiptare. Nëse ne do analizojmë se ku shkojnë këto remitancat, ose përse shpenzojmë këto remitancat, do shohim që rreth 1/3 e tyre shpenzohet për produkte ushqimore dhe një pjesë tjetër e konsiderueshme shpenzohet për shpenzime mujore që nuk kuptohet pagesën e qiras, ose drita, ujin, dhe të gjitha këto në këtë rast e bëjnë që remitancat të shërbej për të përballuar koston e jetesës së familjeve shqiptare dhe njëkohësisht ndikmon gjithmonë në mbajtjen gjithmonë edhe në nivele më të larta për sa i përket konsumit. Nëse ne do shohim që sërish zërin e remitancave që një pjesë e tyre janë remitanca të cilat po shpenzohen për realizimin e blerjes së banesave ose njësive nga anë emigrantët dhe kryesisht nga ata emigrantët të cilët kanë vite që jetojnë jashtë vendit dhe kanë siguruar një bazë më të mirë ekonomike, këtu arritojmë në këtë rast për mënyrën se si shpenzohet remitancat, është që Shqipëria ka ende nevojë për këto remitanca. Dhe duke qenë se familjet shqiptare e kanë shpenzimin që për të përballuar koston e tyre të jetesës pikërisht duke përballuar përmes remitancave dhe këto remitanca duke mos kaluar në zhvillim në ekonomi, në hapjen e vendeve të reja të fundës, në origjinerim bizneses dhe në radhë, tregojnë që gjithmonë edhe më tepër ne jemi një vend i varur nga remitancat. Ndërkohë duhet të pyes edhe ju, profesor Muço, duke qenë se Shqipërisë fatkeqësisht i mungojnë të dhënat të mjaftueshme që ne të bëjmë edhe një analist mirë krahasimore mbi gjithë rrugën që ndjekin remitancat, në qoftë se do të referoshim ndoshta shifrave të matricës bilaterale të shkëmbimeve të këtyre dërgesave, rezultojnë akoma vende tradicionale si Italia, Greqia në krye, por flasim gjithmonë për shifrat e vitit 2021. Në vitin 2024, zoti Muço, kush mendoni se janë ata tipologjia individëve që sot dërgojnë pjesën më të madhe të parave? Flasim sërish emigrant të hershëm, apo tani më janë zëvendësuar nga një val ndoshta e re që i takon Gjermanisë, Britanisë madhe, Francës, diçka më pak? Gjatë 3 dekadave të fundit, faktikisht, ka ndryshuar edhe forma e emigracionit. Në kaluarën, emigrantë që ishin ata që nuk kishin mungesë në një vendi pune, kishin mungesë të shpresës, mungesë të pamundësisë për të krijuar jetën në Shqipëri dhe tendenca ishte që kryesisht kishim një emigracion, vale pare emigracioni. Periuda 90-97 ishin, le të themi, meshkuj që shkonin emigracion duke lënë bas familje. Për gjatë periudës, vale e dytë emigracionore, që mund të quajme atë të 2000-shit deri në
2010-ën patëm që tashmë emigrantët shqiptar fillonin që të mirin dhe familjet e tyre. Ikta o pjesa që emigronin kryesisht meshku, për emigronin kryesisht familjarisht. Vala e tretë emigracionit, kjo që ne po shohim në vitet e fundit, është një emigracion të atyre personave të forcës së pakualifikuar, individët që jetonin në zonat periferike të vendit, individët që kishin një pamundësi për gjendjen e një vendi pune apo për krijimin e një jetese në standarde relativisht të mira në Shqipëri. Sot në emigracion, le të themi, vala e tretë emigratore përbëhet kryesisht nga të rinjtë apo nga profesionistët që kanë qenë të mirë afirmuar edhe në realitetin shqiptar, apo të rinjtë që kërkojnë një jetë më të mirë apo një punë të kualifikuar jashtë territorit shqiptar. Nëse do shikojmë, do bëjmë një analizë të mirëfillt të remitancave nga 2007 deri në 2023. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë na tregojnë në një farë mënyrë që përgjithsisht kanë qenë nga 800 deri në 1 miliard euro në vit. Praktikisht nga viti në vit, për te aspekti peshës që kanë pasur në prodhimin e përgjithshëm bruto, si shumë vërtitet plus minus te kjo nivel. Pra nuk kanë ndryshuar shumë. Ajo që bie të re për të plotësuar atë që tha zonja Munaj pak më parë, për te le të themi remitancave që përdorin për konsum në zonat periferike të Shqipërisë, vjen të re tashmë që në vitet e fundit remitancat apo ata që i dërgojnë vetëm për të mbajtur familjarët e tyre. Tendenca është një pjesë e mirë e remitancave shqiptare shkojnë edhe për investime. Tashmë po të shikojmë fluksin e investimeve të huaja direkte, është kryesisht, le të themi, është kryesisht edhe në formën e investime në sektorin imobiliar. Praktikisht po të shikojmë pastaj që kush janë ata që po blejnë, nëse do shikojmë le të themi atë pjesën që nacionaliteti atyre që investojnë nga jashtë. Një pjesë e mirë të tyre janë dhe shqiptarë që regjistrohen herë si investimeve të huaja, herë si remitantë. Praktikisht kanë përshtypjen që për gjatë viteve të fundit, përveç ndryshimit të themi të formës së emigracionit, kanë ndryshuar edhe forma e dërgesës së remitantëve. Nga ajo remitantët që shkonin familjarët për le të themi për një mirëqenie apo për të garantuar jetesë mujore të familjarëve të tyre, tek shqiptarë që dërgojnë remitanca për në formën për të investuar në vendin e tyre. Ndërkohë, siç thot edhe zoti Munçu, zonja Nuna e përmendët edhe më pak më parë që tani më gjithmonë më shumë përdoren edhe për investim të emigrantëve jashtë. Investim do ta quaj sepse një pjesë e madhe blejnë prona me qëllimin për t'i rishitur apo për të përfituar nga qeraja, pa ndonjë ide për të rikthyer më pas sërish në vendin e tyre. Nëse më herët, nëse remitancat kur dikur shkonin në pjesën e tyre dërmuese për konsum, për ushqim, për larje kredish apo edhe borxhesh, apo edhe për shkollimin e fëmijëve të kushërinjve të familjarëve që mbeteshin në Shqipëri. Sot kjo metodë kur shkon për blerje pronash është më produktive apo më pak produktive për një ekonomi si ajo shqiptare? Sërisht, edhe në bim të analizës që ta zoti Muçin, do vim të themi kemi remitancat të ndarë në dy grupe. Remitancat të cilat përdoren për konsum, të cilat dijojnë të nivellet larta, dhe remitancat për të cilat përdoren si investim. Ku një nga këtëre të investimit është edhe blerja pasurve të paluajshme. Tu une arsyeja u gjykoj që është janë dy, ose dy janë arsyet bazë pëse blien banesa, ose pëse blien njësit e ndryshme në këtë treg imobiliar që po rritet. E para në këtë rast, ka qytetar, qoftë emigrant shqiptar, po edhe shqiptar nga Kosova ose nga biset e tjera shqiptare, të cilat duke qenë se vinë në mënyrë përhershme për të zhvilluar ose për të realizuar pushimet e tyre në Shqipëri, e kanë parë më arsyeshme që tashmë të kenë një banesë të tyre, sisa të jenë në mënyrë të vazhdueshme përmes përdorimit të ambientit me qira, qoftë apartamente ose përmes hotelerisë. Dhe kjo në këtë rast ka qenë edhe një nxitje që ata të mund të investojmë. E dyta në këtë rast një arsye e rëndësishme është që investimi që ne i quajmë në ekonomi investimi zero, pra investimi në blerje imobiliare, sidomos në zonën e Tiranës, edhe në zonën e Bregdetit, ka një kthim shumë të shpejtë. Ndaj në këtë rast individët e kanë gjykuar të arsyeshme që për ta investuar paranë e tyre, atëherë në këtë që gjenerojnë në mënyrë para sa më shpejt në kohë më të shpejtë dhe një kohë sistem sasi më të madhe, është pikërisht sektori imobiliar në Shqipëri, që ka çmime të ulta në blerje krahasim me zonën ose me Ballkanin Perëndimor ose qoftë edhe me shtetet e Evropës. Pra e shikojmë aspektin e investimit, pra nuk po planifikojmë të
të kemi banesë në momentin që unë do kthehem në Shqipëri ose ta kem një shtëpi. Pra e shikojmë vetëm tek pjesa. E dyta, në këtë rast tek pjesa gjithmonë investimeve ka shumë raste që për të zvogëluar këtë lloj varësie që kanë nga familjarët që janë në Shqipëri ndaj emigrantëve, pra familjarëve të tyre emigrantë, po zgjedhin edhe hapjen e biznese të vogla ose mbështetjen e biznese të vogla në mënyrë që edhe këto familjet mos jenë gjithmonë pritëse, por të gjenerojnë dhe të ardhurat të tyre. Në këtë këndvështrim themi në këtë rast që përsa kohë dominohet ende remitancat nga konsumi i përditshëm familjar, ende në këtë rast nuk po i shohim remitancat që të gjenerojnë zhvillim ekonomie dhe gjirojnë edhe më tepër në aspektin më makro, që do thot hapi një vendeve të reja të punës në kompani të mesme ose të mëdha. Pra ende tek investimet individuale dhe familjare. Nëse do flasim për grupimet e emigrantëve, pra kush janë ata, gjithmonë kemi konsideruar që të blesh sot një në banesë në Tiranë ose në Bregdet ose në vende të tjera, duhet të kesh një kapital, një vlerë konsiderueshme. Dhe kjo nuk realizohet me pak vite pune. Kështu që gjykojnë në rast se kemi bërë me ata emigrantët e hershëm, pa të pas viteve 90, të cilët i kanë stabilizuar, kanë ndërtuar aktivitetin e tyre, shumë prej tyre kanë hapur edhe biznese në Itali ose në Gjermani ose në shumë vende të tjera, gjë e cila i ka mundësuar më pas që ta shtrinë investimin e tyre edhe në Shqipëri. Por gjykojnë gjithmonë që kemi të bëjmë me investime individuale, edhe pse në shumë raste, duke qenë se blihet pjesë e pronës mund të trajtohet se është ajo ndarja që një shqiptar që nga në shtetësinë e një vendi bashkimit evropian do ta klasifikojmë si një të huaj apo një shqiptar, dhe kjo varet në këtë rast edhe nga metodologjia që përdorin institucionet, qofin stati, qoftë Banka e Shqipërisë. Dhe jemi ende në këtë fazë, pra nuk kemi kaluar te faza tjetër që mund të japë ndikim edhe më të madh në ekonomi përmes hapjes së vendeve të punës në kompani të vogla ose të mëdha. Ndërkohë vetëm pak ditë më parë, Banka e Shqipërisë, guvernatori nënshkroi për aplikimin zyrtar për tyrë në sistemin europian të pagesave në zonën e njohur ashtu si SEPA. Zoti Muço, përkundër përfitimeve që janë të deklaruara që mund të jenë të shprehura në disa 10 apo 100 miliona euro në vit, sa i takon pikërisht reduktimit të dërgesave, të komisioneve që mbanin edhe transfertat bankare. A mendoni se kjo mund të nxisë më shumë remitanca drejt Shqipërisë apo thjesht aty do të mbetet përfitimi tek vlera e komisioneve dhe ndoshta edhe tek formalizimi një pjesë të cilat do të kalojnë përmes sistemit bankar? Kam përshtypjen se nuk ose do ketë ndonjë impakt ose se çfarë për sa i përket pjesës së remitancës, sigurisht reduktimi i kostove të dërgesave normalisht mund ta bëjë më atraktive apo mund ta bëjë le të themi mund të stimuloj edhe më tepër dërgesa në sasi ndoshta në sasi të vogla edhe në, me frekuencë më të shpejtë, por për ti këtë aspekt pjesës së SEPA-s është një faktor bëria pjesës e SEPA-s është një faktor tipik sa i përket kostove që ka biznesi, nuk duhet harruar të themi që Shqipëria importon gati 7 miliardë euro në vit, ka shkëndime të tregtare apo kryesisht importe. Ka jashtë vinë, domethënë pjesa e tyre dërgohet, le të themi vlerja e tyre bëhet kryesisht me dërgesa në sistemin bankar, që normalisht kanë një kosto relativisht të lartë. Se pa ndikon në këtë aspekt, do të thotë teorikisht duhet të ndikojë edhe pse me impakt në të vogël apo në të gjithë në reduktimin e kostove të shumë të produkteve në vend. Po për këtë aspekt ndikon edhe le të themi sa do pak në rritjen e të bërit një biznes apo në indeksin e të bërit biznes, që është një faktor pozitiv dhe për pjesën e remitancave. Nëse remitancat do t'i ndani në një grupe kryesore, një remitancat që vinë kryesisht akoma në kanalet duke përdorur kompanitë transfertave ato të famshme që kanë prej vitesh, ku njëra prej tyre në fund arriti të bëjë një investim të tillë. Në Shqipëri dhe kryesisht shumë pak përdorin kanalet bankare në remitanca të mirëfillta për ato konsume të ujonë. Kostot e transfertave janë relativisht të larta. Në remitancat që vinë pasaj për pjesën për të blerë një pronë apo për të bërë një biznes të vogël, siç e përmendi edhe Nuna, sigurisht që mund të ndikoj, do lehtësoj kostot, por kam përshtypjen që nuk. Ndërkohë, profesor Muço, do të komentoj apo më saktë të përpiqemi që ti të më jepni një shpjegim
Për këto shifra që vinë sa i takon të ardhurave nga puna, ato që tradicionalisht janë konsideruar si punëtorët sezonal që punonin në Itali, në Greqi, në zonat e tjera kufitare dhe i sillin më pas to para drejt shtëpisë. Sigurisht në to përfshihen pashtu edhe një numër i madh punësh që jo domosdoshmërisht përfshihen në këtë klasifikim. Por të kalojmë në 428 milion, në 534 milion, një rritje thuajse 100 milion euro, më shumë se 100 milion euro vitin e shkuar, dhe një trend i cili vazhdon me gati 28 milion euro edhe këtë vit. Çfarë nuk kuptom, në një moment që pagat në Shqipëri duket sikur po rriten edhe sa i takon sektorit të turizmit veçanërisht, të kemi akoma kaq shumë punëtor sezonal, si e shikoni ju këtë trend, apo e shifni më shumë ndoshta si shqiptarë të cilët nuk preferojnë emigrimin, po asë nuk e gjenë vetën tregun e punës? Ka dy lloj le të themi të punësuar, që janë ata punëtorët e pakualifikuar që punojnë kryesisht në fabrika, po të bësh biseda me le të themi me ata që kanë punëtor, sidomos meshkuj në për fabrika të caktuara, punëtor të stadit të pakualifikuar që nuk paga nga 20 deri në 60.000 lekë të reja në muaj, tendenca është që shumë prej tyre kanë tendencën që 3 muaj në vit të ikin në Gjermani, në Itali, në vende, le të themi, në vendet e Europës perëndimore për të punuar 3 muaj duke garantuar, le të themi, duke akumuluar ato 3-4.000 euro apo 5.000 euro brenda 3 muajsh, dhe duke u kthyer përsëri në atë dhe pastaj duke vazhduar punën. Të në shumë prej fabrikave shqiptare të ndodhë shpesh këtë fenomen që punëtori ta thotë, domethënë, ta thotë pa problem që shikoj unë kam gjetur një mundësi do ikit punoj 3 muaj jashtë, po deshi më merr prapë për të kthehem ose ndryshe mund të shikoj një mundësi tjetër punësimi. Kështu që vazhdojnë akoma, sidomos flasim për punëtorët në zonat rurale, kështu që ky fenomen i të ikurit jashtë për të punuar pak muaj dhe për të rikthyer përsëri në atë dhe vazhdon që të jetë akoma prezent, sidomos në zonat periferike. Pashtu kemi pastaj zonat kufitare, po të kemi parasysh në zonat e Konispolit, zonat e jugut të Shqipërisë në kufin e Greqin, apo pjesa në veri, edhe pse pagat në Shqipëri po rriten nga muaj në muaj, ku ta dy unë paga një punëtori që merret në vjeljen e portokalleve në zonën e Konispolit ka arritur disa si 4.000 lekë apo 5.000 lekë të reja në disa raste, po përsëri këta punëtor kanë tendencën që të kalojnë kufirin të punojnë për pak muaj aty, sidomos në periudhat sezonale, dhe të vazhdojnë të jetojnë. Që është një fenomen akoma prezent në Shqipëri, edhe pse nga muaj në muaj ne shikojmë një reduktim të vazhdueshëm të forcave punëtore. I ka gjithmonë një fakt punëtor. Ndërkohë, zonja Nuna, do të pyes lidhe me një tjetër aspekt, me faktin që eurozona të pak të nduket se e ka vënë nën kontrol, madje e ka vënë në kontrol pjesën e çmimeve, pjesën e inflacionit, pavarësisht se me ritme akoma të nga dalta është një ekonomi e cila po rigjallorohet, po ngrihet. Dhe dikur shqiptarët, veçanërisht gjatë pjesës së krizave, e panë më të vështirë, e panë një barrierë shtesë rritjen e çmimeve, veçanërisht atë të banesave me qira si një mënyrë për të zhvendosur. Dhe për këtë arsye hezituan dhe u stepën pak. Mendoni që një rikthim në thonjza, nëse mund ta quajmë të tillë, të Europës në tërësi mund të bëjë që shumë shqiptarë të kenë tendenca për të emigruar, por ashtu edhe ata të cilët, siç e thatë ju, janë në vitet e para, të kenë një mundësi më të shpejtë për të stabilizuar, për të filluar, për të nisur para në shtëpi? Është tashmë në Shqipëri është krijuar një lloj trendi emigracioni, pra nuk shihet vetëm si nevojë për një ekonomi më të mirë, për një jetesë më të mirë, për një shpresë të humbur në vend, por është krijuar një lloj trendi në aspektin që do shkoj ta provoj, shikoj sa do më ecë dhe më pas rikthehem, pra rikthimin e kam gjithmonë të sigurt. Përse përket ekonomisë e eurozonës, ekonomia e zonës po shkon drejt stabilizimit edhe normat e inflacionit duke filluar që nga fundi viti 2023 kanë ardhur të ulur në mënyrë të ndjeshme dhe aktualisht pak ditë më parë, pra një javë, dy javë më përpara, vetë Banka Qendrore Evropiane uli edhe normën e inflacionit, gjë e cila në këtë rast e bën paratë, sidomos në aspektin e kredive, edhe më të lirë. Si ndikon kjo ekonomia tek Shqipëria, tek ekonomia shqiptare dhe tek vetë individët, se sa të prirur janë për ta parë gjithmonë vendet e Bashkimit Evropian si një vend të mundshëm për të vazhduar atyre jetesës. Çdo vështirësi që shtohet në Shqipëri, gjithmonë shton pik në atë pjesë vendimarrje që unë duhet shkoj të aprovoj. E dyta në këtë rast,
kemi është një shtresëzim do ta quaj të emigrimit, pra tashmë kemi brezin e dytë, edhe ndoshta mund kemi edhe të tretë brenda shumë pak kohësh ose ndoshta edhe mund ta kemi. Dhe duke krijuar këtë lloj stabiliteti, e kanë shumë më të lehtë që tashmë emigrantët e rinj të ketë një bazë. E dyta në këtë rast kemi të bëjmë me shumë politika që zhvilloi sidomos Vendet e Bashkimit Evropian, marrim rastin e Gjermanisë, të cilat kanë nevojë për emigrant. Dhe vendet e Ballkanit perëndimor janë një target shumë i kërkuar prej tyre, duke lehtësuar procedurat për emigrimin, atëherë ata e thithin edhe këtë grupim individësh të cilët duan që ta provojnë emigracionin shumë edhe më lehtë. Elementi tjetër që është shumë rëndësishëm është gjithmonë pjesa e diplomave ose pjesa akademike e formimit profesional. Ka shumë vende europiane të cilat kanë hapur në bashkëpunim me institucione qytetare shumë më shkollat arsimit, sidomos shkollat arsimit mesë profesional, dhe një pjesë e këtyre nxënësve që përgatiten në për këto shkolla janë emigrantët ose është targeti për emigrantët e rinj në vendet si në Austri, në Gjermani ose në vende tjera. Njëkohësisht nga ana tjetër, marrim gjithmonë rastin e Gjermanisë, kemi një njohje shumë normale të diplomave, pra në qofse neve kemi atë emigrimin në masë se patëm për parë disa viteve të mjekve, të cilë shteti Gjermani, jo vetëm jo njohi diplomën, por financoj në shumë individ studimet e specialitetit, ose studimet e specializuar në specialitetin që ata kishin nevoj, dhe më pasë që uon atjeti ku kishin nevoj mungesa në vëndet e dyshmës në qytetet dyshmën Gjermanisë. Pra në këtë këndushin do thoj, nuk kemi të bëjmë vetëm atë që përndonë në Shqipëri, që e nxit individin për fikur, por edhe me politika tërheqëse që kanë vendet e zhvilluara për kapital njerëzor, sidomos ku kemi të bëjmë me kapital njerëzor të kualifikuara. Të gjitha këto në këtë rast e stimulojnë. Dhe nëse ne deri përpara disa viteve kishim Italinë, Greqinë si vendet me numrin më të madh shqiptarëve dhe aktualisht Italia vjen të jetë vendi me vlerë më të madhe të remitancave, po sërish kemi vende të reja pra brenda kontinentit evropian, siç është Gjermania, siç është Britania e Madhe dhe kanë një ndryshim nga vendet Itali dhe Greqi, sepse vlera e remitancave që do japin, pra nëse një mesatar remitancash nga emigrantët Italisë, Greqisë shkon nga 200-250 deri 300 euro, kjo duke marrë konsideratë rënien e kursit këmbimit për të ruajtur të njëjtën sasi niveli konsumi. Ndërkohë që vendet të tilla si Gjermania dhe Britania, vlera që dërgohet është më e madhe, pra është 500-600 dhe 700 euro. Kjo të regohë në këtë rast që vetë ka individ tashmë janë të punësuar për mes profesionit të tyre ose me punë më të mirë paguar, që e këtë mundësi në këtë rast edhe vlerën e migrimit, vlerën e remitancës që ata dërgojnë në Shqipëri ta kenë edhe më të lartë. Pra në këtë rast janë të ndërlidhura politikat e shtetit për ta shqiptar për ta mbajtur të punojësin e kualifikuar, pra politika bashkë me biznesin, pra shteti nuk mund të funksionojë më vetë. Dhe nga ana tjetër janë politikat që ndërmarrin Shtetet e Bashkimit Evropian për ta përthitur të emigrantët në këtë rast, në këtë rast ata e kanë përthitjen përmes punojësve të kualifikuar, pra emigrantët që nuk janë thjesht emigrant, por janë individë të cilët janë të punësuar. Ndërkohë, teksa i drejtoj minutave të fundit të emisionit, Banka e Shqipërisë na dha dhënat të tjera, edhe sa i takon për shembull investimeve të huaja direkte. Vitin e shkuar ju afruam 1.5 miliard eurove sipas dhënave të Bankës së Shqipërisë, megjithëse tremujori i parë i këtij viti ishte më i mirë i regjistruar 354 milion euro nga 307 në janar-marsin e vitit 2023. Profesor Muço, si e vlerësoni këtë rritje të investimeve tuaja direkte ku sërish pavarësisht se presim dhënat e detajuara të cilat do të dalin në ditët në vijim nga Banka e Shqipërisë, sërish mund pretendojmë që janë të fokusuara një pjesë e madhe e tyre në pjesën e real estate-it apo blerjen e pronave nga të huajt apo ata shqiptarë të cilët kanë një pasaportë huaj? Angeloti, e them me të drejtë, do të them ku pjesa dërmuese e tyre është në real estate-in, nëse ne do shikojmë vërtet investimet e huaja. Se si përkufizohen nga banka botërore, në fakt investimi huaj që është ai transferimi kapitalit të huaj që shkon për le të themi për ndërtimin apo për krijimin e një aktiviteti të ri tregtar në një vend tjetër apo le të themi një spostim i mirëfill kapitali, kurse në Shqipëri për gjatë viteve të fundit investimet e huaja direkte, edhe pse kanë pasur një tendencë rritëse nga viti në vit, jemi koshent që nëse do shikojmë çfarë është bërë me këto investime të huaja direkte, sikom që investimet e reja
të huaja, të mirëfillta që hapin vende pune apo fabrika prodhuese apo siç ku ta di un ndodhi për shembull në Maqedoninë e Veriut që po hapet, po ndërtohet një fabrikë për 250 milion dollarë, një fabrikë për prodhimin e mikrotipave, siç ndodhi në Serbi e të tjerë, ne këto fabrika nuk po i shikojmë në Shqipëri. Investimi huaj i mirëfillt që vjen në mendje që ka ardhur, domethënë në kohët e fundit është vetëm ai Voltalis në sektorin fotovoltaik, ndërtimi i parkut fotovoltaik të Karabasas, ndoshta shumë shpejt edhe ai spitali. Por në fakt investimet huaj të mirëfillta me vlera të konsiderueshme, domethënë flasim disa 10 milion euro këtu në Shqipëri nuk kemi pasur gjithë këtë. Janë kryesisht investime që janë shqiptar në shumë raste, shqiptar me pasaporta të huaja, që vendosin, domethënë shikojnë Shqipërinë si një atraksion për të vlerë prona, sepse kohët e fundit ka treguar që nga pandemia në vijim ne shikojmë që nga viti në vit kemi një rritje me 10 deri 25% në vit të vlerës së pronës. Që shumë prej shqiptarëve që jetojnë jashtë, që kanë tashmë një pasaportë të huaj, shikojnë Shqipërinë si një i mundësi shumë të mirë për të blerë një pronë me qëllim që kjo blerë e kësaj prone do të rritet në të ardhmen, apo shumë prej kosovarëve kanë tendenca që të blejnë një shtëpi të dytë apo një shtëpi të tretë në Shqipëri, që për të kaluar për pushimet në formën e investimit. Por që në kompleks mund të kemi një si rritje apo si blerë qyteti me të drejtë ka pas të rritje dhe kjo është e pakontestueshme, po të flasim për cilësinë nëse mund ta quajmë kështu të investimeve tuaja direkte. Janë, do me thënë, nuk kanë gjeneruar vende të më të reja, janë fokusuar kryesisht në sektorin imobiliar, që të temi nuk është një të tregues, jo se sektori imobiliar kalon 10% të prodhimit të gjithë shumë, në një ekonomi normale, apo në një ekonomi që presupozohet që të dhe pjesë bashkimit evropian, nuk është një të tregues, që rezikon, apo që ekonomia është akoma e brishë, që rezikon një flus imobiliare, që rezikon që në qovë se ne në një të nesrme, në qovë se do blokojmë, le të temi, hyrjen e thjeshtë të kapitalit në sektorit imobiliar, apo blokimin e kapitalit, të blokimin e impaktit e ekonomisë kriminale tek ekonomia reale, mund të na kthejë një, ky sektor mund të na kthejë vërtet në një bumerang, apo mund të paralizojë komplet ekonominë tek. Dhe është paradoksale ta mendosh, do me thënë, të rritjen ekonomike që ka përsuar në 5 vitet e fundit sektorit. Ndërkohë, zonja Nunaj, përpos debatit, nëse do të konsiderojmë apo jo investimet tuaja direkte ato që shkojnë në tregun imobiliar, flasim për fakte që në raport me GDP-n investimet e huaja direkte janë në rënje, nëse do të shtonim aty edhe inflacionin, zhvlerësimin e euros në raport me lekun, do të kishim një tregues shumë më të ulët nga ky që na paraqitet një grafik në rritje, nëse do të krahasonim 2023-n krahasim me vitin 2022. Por pos këtyre, çfarë mendoni që në thelb na pengon që të marrim më shumë investime, sikurse ndoshta as në çkuar nuk kemi marr, por të paktën vendet e tjera e shohim që e kanë rritur dozën e investimeve të huaja sa i takon gjithmonë zonës Ballkanit Perëndimor. Është mungesa e incentivave apo është fakti që kompanitë shqiptare tani më janë fuqizuar, kanë kapital edhe e kanë terrenin gati për të investuar dhe nuk i lën në thonjza rradh ndoshta kompanive të huaja? Aktualisht, gjithmonë sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, në dy vitet e fundit, 2022-2023, do themi rreth 1/4 të investimeve të huaja direkte, përfitet në vlerat 23-24%, janë investimet e huaja në pasuritë paluajtshme. Dhe kjo në këtë rast tregon sërish atë që tham në fillim të diskutimit, që kemi të bëjmë më shumë investimet e huaja individuale. Pra një individ që investojnë në pasurinë e tyre, sesa investimet huaj që do gjenerojnë vendet e reja të punës. Dhe nëse ne do themi pse ne nuk kemi më investimet të tilla si në rastin e etapit që ishte investimi i fundit në ato për masa, në Shqipërinë krahasim edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor, po edhe me një ekonomi që synon të shkoj drejt një ekonomie të zhvilluar, që synon të bëhet pjesë e bashkimit evropian. Dhe janë një miks arsyesh. Elementi parë që do gjykoja është që neve kemi ende të pazgjidhur problemin e pronave. Edhe elementi i dytë në rast se unë do t'i ndërlidh së bashku, që është ende nivelet e larta të korrupsionit, si në administratën publike, por edhe në sistemin gjyqësor, pra humbet besimi i investitorëve të huaj që në Shqipëri unë do t'a gjej të drejtën. Dhe kjo e rrit atë që quhet risk ose kostot e të bërë biznes, dhe gjithmonë individët largohen ndaj zonave ose ndaj vendeve të cilat kanë në rrisje më të larta. Risku politik në Shqipëri është thuajse minimal, sepse qëndrueshmëria politike e
partive që drejtojnë ose partisë që po drejtojnë pushtetin, në këtë rast e zvoglon këtë risk, por riset e tjera janë ende evidente. Kemi një tjetër problematik që lidhet me paketën fiskale. Ndryshimet e rrëpasheshme të paketës fiskale bëjnë që nëse individët do duan ose kompanitë do duan të investojnë, ato planet e biznesit në një periudhë shumë të shkurtër kohore mund të bëhen, mund të kthehen të paqëndrueshme për faktin se ndryshojnë në mënyrë të rrëpasheshme. Dhe kjo në këtë rast se zvoglon atë klimën që ne e quajmë klimën e të bërit biznes. Dhe nga ana tjetër në këtë rast kemi nivelet e larta të informalitetit. Duke patur nivele shumë të larta informalitetit, plus në gjithmonë në nivel biznesi, atëherë kjo e bën që në treg luhet me dy lojra, me dy rregulla loje, dhe është një lojë e cila nuk është për ata individ që ose për ata grupe biznese që të duan realisht të bëjnë biznes në mënyrë të ndershme, dhe kjo e defavorizon ata. Një arsye të katërt do thoja edhe përqendrimi përgjithsisht i qoftë koncesioneve, qoftë asaj që neve tashmë në literaturë e njohim si partneriteti publik privat, pra janë ndryshuar pak edhe terminologjia që përdoret, pra sot edhe në literaturë jo vetëm në Shqipëri, por kudo përdoret termi partneritet publik shqiptar. Gjithmonë edhe më tepër po zhvillohet për realizohet me kompaninë shqiptare. Ne ka pas shumë raste që kompanitë të huaj që kanë investuar janë larguar nga vendi, qoftë duke mbyllur kontratat koncesionare, qoftë duke i larguar nga jo marrëveshja që janë realizuar, ne ka pas disa raste kompanitë të cilat kur e kanë përcjell kërkesën ose problematikën ose ankimin e tyre në gjykatën arbitrazhit kanë rezultuar fituese dhe kjo ka qenë një kosto shtesë. Pra unë citova 4 ose evidentova 4 nga problemet më të mëdha, por po ta marrësh një problem të ri që tashmë neve po e ndeshkim te vitet e fundit që lidhet me punonjësit e kualifikuar, në çështën ne do duam të hapim biznese ose të hapim fabrika, ndërmarrje, kompani të mëdha që do duam punonjës të kualifikuar, ky emigrim punonjësish të kualifikuar nuk i favorizon kompaninë që vin të investojnë. Ndaj në çështën neve do duam realisht të përfitim kapitalin në huaj. Atëherë neve duhet ndërtojmë realisht politika publike favorizuese dhe jo defavorizuese për të tërhequr në këtë rast kapitalin e huaj. Dhe në vendet të Ballkanit, përdorim termin e lojës, pra kanë luajtur, po do themi në mënyrë figurative, pra brenda thojzave, gjithmonë janë përpjekur për të lehtësuar mënyrën e bërit biznes në mënyrë që të i përfitin këto kapitale në vendet e tyre dhe jo në dhe jo, për të mos ardhur më tej në Shqipëri ose në vendet e tjera të Ballkanit. Ndërkohë tek sa jam në minutën e fundit të emisionit, zoti Muçi, dua t'ju pyes pak nëse këto faktorë që ne përmendëm, mirëmbajtjet, investimet e huaja direkte, po ashtu edhe flukset nga turizmi e justifikojnë sot këtë rënje të kursit të këmbimit euro pak ditë më parë ra në nivelin 100 lekëve, sot e kemi 100.48 e kemi marrë në raport në datën 20 qershor në fakt kam shnuar maj gabimisht. Në krahasim me gjithë vitet e shkuara nga 2021, shohim një rënje të ndjeshme. Është justifikuar? Ka përshtypjen që sigurisht ndikojnë, por nuk është mjaftueshëm për të shpjeguar këtë rënje. Sot Angelo për ta përmbyllur pash një gjë shumë interesante në disa prej ambienteve tregtare thoshin që ne nuk pranojmë më euro, pranojmë pagesa vetëm me monedhën tonë vendase. Kjo në një farë mënyrë tingëllon edhe pak paradoksale që gati një monedhë gati 400 milion konsumatorëve është më pak e besueshme se sa moneda e gati 2 milion shqiptarëve. Dhe kjo në një farë mënyrë të thonë që sigurisht që këta faktor që ti i përmende me të drejtë kanë ndikuar tek forcimi i monedhës tonë vendase, por kushtesi nuk mund të jenë këta faktor që sigurojnë këtë forcim. Ka të madh të monedhës tonë vendase dhe humbjen, le të themi, fitimin e besimit që moneda jonë është më e qëndrueshme se sa moneda e Bashkimit Monetar Evropian. Zoja Nunaj, për ju, euro ka më kthim bas paktën në nivellet të cilat ndoshta 107, apo do të qëndrojmë mundësisht edhe poshtë 100 lekë, gjithmonë bazuar mbi këto shifra që na referon Banka e Shqipërisë me presupozimin që informaliteti qëndron konstant dhe të paktën nuk ka rritje në mos do të ketë ulje. Nëse do i kemi përgjigje drejt për drejt për kursin e këmbimit, unë i qëndroj asaj analize që unë kam bërë që një vit e gjysmë më përpara ku patim të lëronje. Dhe historiku ka treguar të paktën një vit e gjysmë që moneda euro ka pasur rënje në mënyrë të vazhdueshme. Nëse do ketë një ndërhyrje në treg nga aktorë të ndryshëm për ta mbajtur këtë kurs këmbimi në këtë nivel ose për të arritur ose për të stabilizuar, automatikisht mund të ketë një ndryshim ose një rritje të kursit të mbimit euros me lekut në favor të euros. Nëse nuk do kemi
Atëherë, gjykoja në këtë rast që mund të ketë edhe një rënje të vazhdueshme, pasi vetë po vim në atë kulmin e sezonit veror, që sasia para së në trek është gjithmonë edhe më e madhe. Por, është rëndësishme për të theksuar që pak në analizën time, unë gjykoja në këtë rast që ky sezon tashmë ka vardu duke ushtrirë, pra nëse ato majet e piramidave ishin në korri gusht, tashmë sezoni përzirohet dhe më tepër, dhe sasia në qarkullim e paras euro është gjithmonë edhe më e madhe dhe kjo bën në këtë rast që mos kemi më ato luhatje të mëdha për të kursit këmbimit, por të ketë një lloj rënje graduale ose një rënje në mënyrë të vazhdueshme, do them në kohë. Kështu që gjykoj që nëse tregu do vijoj të lihet pa ndërhyrje, mund të kemi edhe një rënje të vlerës së euros në raportin 1-100. Të u dhanuna e Kledian Muçi, ju falenderoj shumë që ishit me mua këtë mbrëmje në Insider, ku ndihmuat që të pasqyroj pikërisht bilancin e pagesave dhe si reflektohet nga remitancat tek euro në ekonominë shqiptare. Falenderoj edhe një herë, ndërkohë dashur miq, ne këtu ndërpresim Insider për këtë mbrëmje. Ju lë takim ditën e nesërme në orën 20, ku do të vazhdojmë ciklin tematik të bisedave dhe tryezave për turizmin. Do të ndalemi në qarkun e Dibrës, ku do të kemi katër kryetarët e bashkisë këtij qarku në një bisedë për të promovuar destinacionin turistik të tyre të përbashkët, ato bukurinë natyrore dhe jo vetëm që përfshin ky qark, dhe pashtu do të kemi edhe një intervistë ekskluzive me zëvendës kryeministren Belinda Balluku, e cila deklaron më shumë për projektet infrastrukturore të zonës dhe jo vetëm data dhe hapjes të disa projekteve të rëndësishme, por edhe paketën e maleve që synon pikërisht zhvillimin e zonave malore në Shqipëri. Na u natë mirë.